أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Vlezë dhe motra, selamu alaikum wa rahmetullah, pa qëmshira, bekime dhe begatit Allahut që ushim me ju. Fillëm ishte falenderojmë Allahun, pastaj salavatet, selamet i adrugojmë pejgamberit ton Muhammedit alaihi salatu wa salam. Hadithi 25 me radhë transmetohet nga Aisha radhiallahu anha, e cila thot se pejgamberi sallallahu alaihi wa salam falte namazin e sabahut, e në këtë namaz ishin të pranishme apo vinin të falnin edhe gratë nga besimtarët, dhe më thonë gratë muslimane, mu të lefja antim bimurutihin të mështjelura, të veshura, të mbuluara me robat të tyra, të cilat zakonisht ishin robat të thjeshta, edhe robat, dhe më thonë, disa i kanë përshkru prej leshit, edhe disa i kanë përshkru, dhe më thonë, si me vija, si me katrore, dhe më thonë, edhe ajo është e rëndësishme dhe manë fakti se ishin dhe më thonë roba shumë tjeshta të cilat nuk dëshmanin për bukurin, për zbukurimin e tyre, etjere, por tjesht për më ju largu sa ma shumë fitneve. Thumë mi rëgjërën e ila bujuti hinë në ma jarifun në ahadu minel gales, pastaj thot mas namazit ato ktheheshin në shtëpit e tyre duke mos i njoftur askush për shkak se akoma ishte koha jo e kthjellët, jo shumë dritë, akoma ishte përzier terri me dritë, do më thonë nuk ishte atë shumë ndritur venit, deri në atë masa me i dalu, do më thonë se qenë kanë këto gruja filanit, ose fistekja, ose filania, do më thonë, por kanë ditë që janë gra, mirë, po jo, deri në atë masa me u dalu. Pra, Aisha radhiallahu anha, na flet këtu për kohën e namazit të sabahut, edhe pse kur e shikon hadithin nga një këndë tjetër, vëren se Aisha ka dëshmu se bashkë me muslimanët, me meshkujt, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, përveç që falej xhamati meshkuj, falej edhe xhamati femra. Edhe jep me kuptu se edhe në atë kohë, edhe sa do është lejuar që në xhami të shkojnë femrat për të falë namazin, cilën do namaz, bile edhe atë të sabahut. Mirë po, hadithi të regan gjithashtu për kujdesin e atyre vajzave, atyre grave që të mos shkojnë të vetmuara, do manë vetëm, si do mos ato gratë të cilat kanë qenë në për vende, kanë jetu pak më të largë ta, pak më të mshef ta kështu, po e quj pak më që ka mujtë me arë deri të fitnia, deri të nëse guxoj me thonë kështu, ndo kush me i dal para dhe me friksu ose me jalshu në i fjale cila nuk i ka hije, por që ka kanë bajnë mledhë 2, 3, 4, 5, dhe më thonë edhe kanë shkua kanë falë bashkë sabahon. Edhe veshje atyre ka qenë veshje dhe më thonë shumë e thjeshtë, veshje nga leshi, dhe më thonë veshje jo e zbukuruar, veshje cila ja kam shtjellë trupin e tyre, ja kam mbulu trupin e tyre në atë mas, sa mos me bo fitne, dhe më thonë mos me qenë si shkak i këthimit të shikimeve, ka ta, ka bukuria e tyne, qoftë në veshje, qoftë në pamje, etjere. Pra, dhe më thonë, këto kanë shkua, kanë falë namazën e sabat, edhe pastaj janë kthyer te shtëpitë e tyre, domethënë jep me kuptuar ditë përveç që kanë shkuar në grumbull kështu, domethënë 3-4 femra ose më shumë ose më pak, në momentin që kanë kryer namazin e kanë fal farzin, nuk kanë nejt, sepse edhe pse është sunnet, është sevap me nejt, me bo dhikrin e mëngjesit, me prit derisa të lind dielli, pastaj mi fal dy recate etj. Këto gra nuk kanë vepruar ashtu. Çka kanë bën më një herë si është kry farzi, janë kthyer sa më shpejt te shtëpia me qëllim që mos më bë fitne. Zakonisht domethënë meshkujt kanë qëndruar pak më gjatë në xhami dhe kanë dalë më vonë, tamam domethënë ato veç kanë shkuar në shtëpi me kry punë të shtëpisë kur kanë ardhur bashkëshortët e tyre ose vëllezërit ose prindrit, veç punë domethënë i kanë pas po them kështu të çit me pashëm Terezi ato punë të sabahut. Gratë e dinë më mirë domethënë se zakonisht në sabah kur çohen gratë e kanë një kështu po them një lloj aksioni, një lloj turre të punëve që pastaj shkon duke u stabilizu pak më vonë për arsye se i kryn në mëngjes. Aq më tepër ato gratë të cilat në atë kohë kanë jetuar domethënë me vështirësi, kanë pas për të përgatitur përveç ushqimeve, domethënë edhe kanë pas edhe mielin e baktive etj. Dhe kështu i kanë kry këto punë sa ma herët dhe sa ma shpetë. Mirë po, thotë kërimi këthyjnë në për shtëpit e tyra, nuk kanë arritë për shkak të akoma ka qenë terë, do më thonë nuk ka qenë dritë e dukshme, nuk ka mund akoma
dhe drita, do më thonë, terën. Dhe thotë nëse dikush na ka pa, për shembull nuk ka mujt me i dallu cilla është filania, cilla është fistekja, a është çika filanit, a gruaja fistekut apo nana e atij tjetrit. Për arsye se domethënë normal edhe kanë qenë të mbuluar, por edhe ka qenë domon akoma terr. Akoma terr domethënë normal të kemi parasysh se do ta përmendim jo natë mas terr sa me fal namazin e sabat natën, a? Ka hyrë koha namazit, është falë koha namazit, përse jo edhe aq me pa domethënë shumë qartë njerën që shihet pak ma vonë, do më thonë, masi të kaloje një kohë. Mirë, pra, djetartë nga ky hadith, na do më përmendim, ose ky djetare ka përmend këtë hadith, për të dëshmu kohën e namazit të sabahut. Thamë na kemi dobi tjera, por ajo që jemi fokusu është koha namazit të sabahut. Kanë do më thonë mendime se a ma mirë është më falë namazit sabahot ma herët, a me ulon ma vonë. Duke u bashku të gjithë në një mendim se koha namazit të sabahot hynë në momentin e lindjes së agimit, deri në momentin e lindjes së diellit. Do më thonë, momentin që hynë koha e agimit, ajo është do më thonë koha e imsakut, a? Paka shumë na që e dim në për këto takvimet tona, dhe pse pastaj ulemaja kanë diskutu a bashkë një imsak, apo duhet me vonu edhe 20 minuta, apo duhet edhe 30 minuta, e tjerë, dhe më thonë, diskutim, e rëndësishmë është dhe më thonë që në momentin që lind agimi, se deri në momentin që lind dielli, kjo është koha e namazit të sabahut. Zakonisht kjo kohë sillet një orë gjys, një orë 40 minuta, nuk po them 2 orë, se ndoshta shumë është 2 orë, me thonë kështu, mirë po, në qatë kohë është ajo pak a shumë koha e namazit të sabahut. Na i kemi lindja e agimit, ka dy lindje të agimit. Lindja e agimit të rreshëm, kështu e kanë quajtur ulemaja, el fajrul kadhib dhe el fajrul sadiq. Agimi i rreshëm është kur fillon horizont me u përhap një çfarë drite, mirë po ajo dritë në qast masanë zhduket. Kjo është domethënë agimi i rreshëm, i cili nëse mund të thonë të mashtron synin e masanë zhduket. Ky nuk ka hyrë ala namazi sabahut. Pastaj është agimi i vërtet, agimi i sakt, kur lindë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka përshkruar kur lindë, domethënë ajo drita fillon me dal drita te mali aty që ka përmend Zoti Xheleshanu në Kur'an kur ta dallon thot penin e bardh prej penit të zi, nuk është për qëllim peni që kemi na në përdurtet tona, domethënë mirë po është për qëllim via horizontit ku thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shtrihet ajo në horizont, domethënë veri perëndim kështu shtrihet në horizont, që ajo vi domethënë lind masaneja, ajo në fillim është agimi i rrejshëm i cili zgjat disa sekonda ose disa minuta, diku 2-3 minuta, edhe pse ka raste kur mbas sezonës, mbas të diellit, mbas të hënës aty në me zgjat më shumë më pak, por se zgjat pak shumë minuta, në momentin që lind agimi i dytë, ai agimi i sakt, agimi i vërtet, ai masanë namon nuk zhduket, por vazhdon duke u zbar, duke u zbar, duke u zbar derisa të lind dielli. Në këtë kohë duhet me pas kujdes që mos më mashtrua ata cilët domethënë nuk kanë orë dhe nuk kanë takvim edhe nuk kanë kalendar, nëse ndodh që me kqyr me përmes natyrës, mos më gabu kur ta shohin sepse agimi i rrashëm del zakonisht ajo vija del kështu te poshtë, domethënë kurse vertikalisht del. Kurse agimi i vërtet del horizontalisht. Edhe shihet atje në mal, do më thonë e vrejnë dikur ka lindë në atë drejtimin të në dili, kështu për thamë e vrejnë një qfar vije, në atë kohë filan, do më thonë agimi i vërtet, edhe prej asoj kohë e mund është me falë namazin e sabahot deri në lindjen e djelit. Bazu në këtë hadith që përmendë, shihet se ma se vapë është me falë namazin ma herët. Mirë po, ulemaja si që përmenda, kanë thonë se ama mirë ma herët, ama mirë pak me lonë ma vonë. Neve themi se tham e lejuar është prej momentit që lind agimi deri në momentin e lindjes diellit. Kjo është e lejuar. E masani cilla më e mirë, ajo mesela e dytë, a? Mesela e dytë primare edhe bazike është që na më e kuptu që pa lind agimi nuk bën me fal sabahin, se nuk është sabah konsiderohet namaz natë. E masani na ama mirë më herët ama vonë, këtu thash është mesela e dorës dytë, edhe pse ulemat me dhejbin Hanefir të imam me Ebu Hanife rahmetullahi alej dhe thot se me vonu pak, do më thonë mësë mu falë me njëherë, është ma mirë, është ma e vlefshme. Imam i, rahmetullahi alej, bazohet në hadithin e shënuar të imam Tirmidhiu,
për të cilën ulema e thojnë se është hadith në mes hadithit hasan dhe hadithit sahih, do me thonë është një grad e mirë hadithit, një grad e pranuar e hadithit si argument, do me thonë fe, thotë për Ameri sallallahu alaihi sallam, esfiru bil fajri fe innehu a'dhamu lil ajri, thotë po thamë kështu pritëni sabahun, nëse mujme për këtu kështu, do me thonë me një lojës të sharimi, prit një sabon deri sa të zbardhët pak, deri sa të zbardhët koha, sepse sevapi është maj madhë. Kjo është, dhe më thonë, argumenti imam e Hanifës. Ndërsa ulemat tjerë kanë preferu që me u falë pak ma herët sabohi, se sa, dhe më thonë, ajo koha që vetëse është o zbardhë. Dhe më thonë, ata e në argumentu këta tjerë që thonë me falë ma herët, me këtë transmitim të Aishës, radiallahu anha, cila thotë se gratë kanë dalë prej gjamis, edhe akoma dhe më ka qenë terri, i pranishëm ka qenë edhe drita e përzime me terë, dhe në atë masa s'kanë mujtë me i dalu gratë e kujt janë, dhe më thonë, e kanë ditë që janë femra, për shumë dhe mirë po, nuk e kanë ditë se kush e kujna është. Mirë, edhe te imam Ebu Hanife, rahmetullahi alej, nuk është për qëllim me vonu namazën e sabajt dhe në atë masë, sa dhe më thonë, e stakfrullah për i del koha. Na kemi raste kur e kanë keq kuptu dikush këtë argument edhe këtë hadith, edhe këtë mendim të imamit, edhe e vënon namazin e sabat, farzën e sabat, deri 5 minuta para se me lindë djeli. Kjo është vënim i tepruar, kjo është vënim i parësueshëm dhe i panevojshëm. Nëse do të vënohej, atë neve themi se do të ishte arsyeshme që me uqu me falë farzin, bile spaku 30 minuta para se me linë djeli. Pse? Se imami tash duhet me lexu pak namazin, nuk duhet me kulluvalla dhe me ina tajna. Sepse namazi sabat, mas shumë ti që ka lexu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ndonjë namaz, ka qenë namazi sabahot. E ulemat të cilët thonë se më falë ma herët ma sevap, këtë hadith të shënuar të imam Tirmidhiu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë falë në sabahon masit ta muje drita terën, kjo është ma shumë se vapë, e kanë arsuetu këtë hadith për Amerit Ali Salatu Sëram, kanë thonë se me ta është për qëllim që besimtari dhe më thonë me u siguru që ka hynë namazi sabahot, me u siguru që ka hynë deri në atë masë që nëse dyshan ti, atë presisht deri sa për një me, të del djel, jo më falë një djeli, po të del drita dhe më thonë deri në atë masë sa ti je i bindun se ka hynë sabahin, ja? Edhe orientimi dytë kanë thonë se ti e një sabahin me falë maherët farzin në përqëllim, se sunetin normal, halo maherët farzit, se njëherë falët farzin masë një sunetin. Por, thotë dhe më thonë, e njës të pak maherët, shamullë njës 20 minuta, njës 50 minuta, ose një orë maherët, po qka ledzan ma gjatë namaz. Ledzan deri në atë mas, deri në atë mënyrë, deri aq minuta, sa ti kur tjep selam, edhe bënd tash të spit e dhikrën e qka ki me bo, kur del pe gjamis, ti veç është bo dritë. A, veç është bërë dritë. Për kundër atyre që na kemi raste, dhe më thonë që për fat keq që ka ndodhë personalisht, që kur këmë dhanë selam, dhe më thonë si gjemat e fjala, në namaz sabahot e kom pa që veç rrezet e djelit kanë lindë. Kjo, ndodhë që njëri me u vonu për x arsye, ama nuk duhet me u bon e regull deri ka shumë. Ka zhvon. Bile s'pa ku ti kur t'jep selam edhe 5 minuta me pas 7 minuta ose 10 minuta pa lind djeli. A, ti munesh edhe 2-3 minuta, ama jo kur t'jep selam ti veç rrezët e diellit me qenë të lindura, të dalura. Prandaj unë do të arsyetoja mendimin që mos më gut shumë, sepse na thamë domethënë të me dhëbin Hanefi më vonu pak më mirë është. Po jo dhe në atë masë sa ti me lind dielli ti ala do të kon namaz. Po edhe me dhëbi aty në dietarëve të cilët thonë se më fal sa më herët më sevap, jo. Edhe këtu kemi domethënë vërejtje që jo më fal të ngjys natës, domethënë me menun që është sabah jo po maherët pe fal edhe ti hala nuk e ke vërtetuar ka lind dielli apo a ka lind agimi apo jo, a ka hyrë namazi sabahut apo jo. Domethënë vonon në një mas që ti mendon domethënë se tash sigurt ka ardh koha e sabahut. Për shembull, është bë tradit spakun Prizren, unë sa adin nuk e dija është në krejtë Kosovën apo jo, që me thirë zonit 20 minuta para lindjes e djelit. Kjo është një kohë e mirë relativisht e qëllume, pse për arsye se 20 minuta gjithë se si ka hy namazi sabat, ka? Edhe nuk mund është me thonë se mos është herët në ashtas ka një. Po edhe 20 minuta ke kohë për me e fa namazin sabat pa dalë
dielli. Prandaj, nëse thirret e zonit 40 minuta, po e analizojmë që 5 minuta ka me të marrë thirrja e zonit. Mundet ma pak, po 5 minuta. Edhe 5 minuta ka me të marrë ty falja sunetit, po bëjnë 10 minuta. Ty të kanë me të 30 minuta, afat për me fal farzën e sabat. E nëse do të imamit do të lexonte më gjatë, namaz ka mundësi me lexu më gjatë. Për shembull, 20 minuta mundet ai menet 10 minuta recitatën e parë, rukuja sejdja, edhe një 5-6 minuta recitatën e dytë. Prapë rukuja sejdja te jati, dhënia selamit pa e nxjerrë në 20 minuta, imami ka nejtë në farzën e sabahot. E tash për 20 minuta, këj mundet me lezu 5-6 faqe Koran, mundet 3 faqe reqatën e parë, 2 faqe reqatën e dytë, plus minus, nuk është me nënsi, pra i ka 20 minuta në dispozicion të ti, për me shfrytzu për farzën e sabahot. E taman kur t'jep selam, këj akoma s'ka dal djeli, dhe maon ka edhe 10 minuta, me u falë, dhe maon me lin djeli. Në këtë formë, i bashkojmë nga mendimet, edhe atyune që kanë thonë maherët, ma se vapë edhe tyne që kanë thonë, pra shkojmë me një mesatare, që neve nuk e rezikojmë as më falë para vaktit, pas me vonu vakt namazin deri sa ti të linë djeli. Prandaj, kjo është një regulore vendosur nga domani institucioni Bashkisë Islame, spaku për prizanë për gjamia që e dim këtë gjë, është një regulore e qëllume edhe kisha me këshillu që me inajtë sa ma besni kësaj, edhe alhamdulillah është duke ecë mirë, për arsye se domethën është një mesatare që për faljen e namazit tek na domethën në formë sa më të mirë. E tash lind për shembull lind pyetja, a ban unë me fal namazin e sabahut nëse unë s'kam mundësi me shku në xhami? Edhe nuk e nje zonën unë kumni thot ai. Unë mendoj që më ka thon dikush 40 minuta para lindjes së diellit na athiri me zonën në qytet. Tash ajo është atje në fshat ku s'ka xhami. Thot unë a ban një orë para se me lind dielli, a banun me fal apo duhet me prit derisa të thirë zonja atje në qytet ose në atë mahallën tjetër ose në atë fshatin tjetër, a muj më falun e para se me thirë zonja, çfarë themi? Ne vej themi banti 10 minuta, 20 minuta para se me thirë zonja, më rëndësi është me hy koha sabahit. Edhe pse s'ka thirë zonja, ti ban me fal namazin e sabahit sepse ka hy koha e namazit të sabahit. Si do që tjetë, më thonë, a i cili ka mundësi me shku në xhami, pa dyshim se kjo është ma e vlefshme dhe ma mirë dhe sevapi është ma i madhë. Si do që tjetë, dhe më thonë, arritëm në një përfundim që ti arsuetojmë edhe ti përafrojmë sa ma afer të dy argumentet, edhe hadithin e shënuar tek Buhariu dhe Muslimin nga Aisha, po ashtu edhe hadithin tek i cili mbështetet Imam Ebu Hanife që me e fal namazin pak, pa thamë kështu ma vonë, dhe më thonë masi veç që ka dal drita, dhe më thonë ka fillu me mund drita terën. Si do që tjetë, dhe më thonë, rëndësishme është me gjithë një mesatare dhe me e falë këtë namaz. Qëfar profitojmë nga kjo hadith, dobija parë që kanë përmendur ulemat, thotë se nuk është mirë më vonu namazi sabahut pa nevoj, derin atë masë sa friksohet për daljen apo ikjen e vaktit të ti. Dobija tjetër është, ju lejohet grave që të shkojnë në xhami për të falë namazin e sabahut. Dobi tjetër është mirë që gratë të mos shkojnë të vetmuara, por të bëhen grupe, ose shkojnë me bashkëshortët e vetë, ose me vllaznit, ose me prindrit, ose me fëmijët e tyre në xhami. Gjithashtu, të kenë kujdes nga veshjet të cilat mund të jenë problematike, kështu po e quaj edhe nxitse për kthimin e shikimit të njerëzve ka këto. Po ashtu, në momentin që kryet namazi, ato është mirë që të dalin sa më herët apo si më thon të parat për xhamisë, sidomos në ato xhamine të cilat janë përzime hyrja, domethënë është e njëjta hyrje për burra dhe për gra. Kurse xhamit të cilat e kanë hyrjen veç, atëherë kjo është më lehtë. Gjithashtu është dobi tjetër që nuk duhet i parajgjojmë gratë të cilat shkojnë në xhami sepse është vërtet se neve kemi një mentalitet ashtu të pa arsyeshëm, domethënë një që i parajgjojmë ndoshta gratë të cilat shkojnë në xhami për të fal namaz, ndërsa në të kundërtën gratë të cilat shkojnë për tregje, për pazare, për vende ku e diçka darsme atje etj, vetme nuk i parajgjojmë, por nëse shkojnë në xhami i parajgjojnë. Por gjithsesi besimtari i cili kupton këto argumente nuk ka më i parajgjuar, për arsye se kështu na mëson feja, domethënë edhe gruaja ka drejtën e vet me shku në xhami dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend hadithin e saktë, la temna'u ima Allahi mesajid Allah, mos i ndalani robreshat Allahut, pra besimtaret, femrat,
nga xhamia e Allahut, do të thonë nuk ka drejt askush me ndalu as me femër nga shkuarja në xhami, as më tepër nuk ka drejt edhe ta parajgjykoj, as të flet ndonjë fjalë e cila nuk i lejohet, do të thonë për personalitetin asaj gruaje, asaj femre, për nderin asaj femre, për emrin asaj femre, etj. Etj. Këto janë disa, do të thonë, nga dobit që arritëm të përmendim në këtë komentimin e këtij hadithi. Dhe inshallah taala pastaj me lejen e Zotit do të flasim për kohët e tjera, katër kohët e tjera, se kur është më arsyeshme dhe kur hyn koha drekës, kur e ikindisë, akşamit dhe yatsis. Normal, na elhamdulillah tash i kemi takvimat ku do të thonë na i blejmi, vendosim në për mure, i mbajmë në për shtëpit tona dhe shërbehemi me ato takvime. Por na jemi duke folë, do të thonë, kështu në rrethonat përgjithshme, për kushtet e namazit, një prej kushtave është edhe hyrja kohës së namazit, edhe kështu do të shpjegojmë ashtu siç ka përmendur autori në librin e vet. Nuk duhet të zgjas më shumë, ju lënë mëshirën e Allahut azza xal, duke shpresuar që të jeni shëndosh e mirë. Zoti na shtoft dijen, imanin, devotshmërinë dhe veprat e mira. Allahu ju nderoft dhe ju shpërblet në dunja dhe në ahiret. Ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë gjithmonë me ju.